Thot, kush e mëson zemrën e tij me përmendje të Allahut, me përkujtim të Allahut dhe e preokupon me Allahun subhanahu wa taala, thot, zemra e tij qetësohet dhe rahatohet, pastrohet, zbutet, ndriçohet, zbardhohet. Më thon, kush preokupohet me Allahun dhe përmendjen e tij. Ndërsa thot, kush preokupohet me njerëzit dhe lëshon zemrën e tij nëpër njerëz, dhe preokupimi i tij kryesor janë njerëzit. Çka bani filani, çka bani fallani, ky kështu, ai ashtu, gibeti, përgojimi, thashe themet apo nemimja, gjitha këto do të thonë ai preokupohet me njerëzit. Mos flasim në udhëbila shpifja e akuzimi e këto janë hala më të rënda. Më thonë, kur zemra e ka preokupim kryesor këtë gjë, atëherë thot zemra shqetësohet, stresohet, nxihet, ngurtësohet, e kundërta. Për këtë shkak disa prej selefit apo gjeneratave të para të muslimanëve kanë thonë, përmendja e Allahut është shërim për zemrën, ndërsa përmendja e njerëzve është smundje për zemrën. Më thonë, prej gjërave të rëndësishme që ndikojnë që zemrat tona të jenë të buta, të pastërta, ashtu si çdon Allahu subhanahu wa taala, është që të preokupohemi më shumë me përmendjen e tij, e më pak me përmendjen e njerëzve.